Jemi këtu së bashku në hapësirën Opinion. Dita ndërkombëtarëve e punëtorëve i gjeti disa prej asimtarëve në protestë duke kërkuar paga më të mira dhe përmirësim të kushteve të punës. Me pankarta në duar, ata kanë marshuar nga Muzeu Kombëtar drejt Ministrisë së Arsimit dhe më pas drejt Kryeministrisë. Studios së News 24 ju është bashkuar zoti Isa Halilaj, zëvendës president i Sindikatës së Pavarur të Arsimit. Zoti Halilaj, ju falenderoj për kohën. Faleminderit edhe ju për ftesën. Atëherë, si u organizua kjo proteste, kujt ishte iniciativa? Atëherë, ne kemi një përvojë protestash. Protesta e fundit ka qenë në vitin 2019, por për shkak të pandemisë ne u ndërprenë protestat. Vitin e kaluar nuk zhvilluam protest, sepse në atë periudhë ne ishim në bisedime me Ministrinë e Arsimit për kontratën e re kolektive, të cilën pas shumë debatesh e nënshkruam në muajin qershor të vitit kaluar. Dhe pas rezultateve të PISA-s, ne e Këshilli Kombëtar vendosi që të bënim një protest me një maj, sepse e pam të nevojshme që situata e arsimit nuk është e mirë dhe patjetër që duhet të ndërgjegjësuar ose duhet bërë një thirrje opinionit, qeverisë, Ministrisë Arsimit, opozitës dhe gjithë faktorëve që situata në arsim nuk është e mirë dhe duhet një ndërhyrje sa më shpejt dhe sa më urgjente. Arsimi prioritet kombëtar thuhet në bluzën tuaj. Tani, sa e rëndë është vërtet situata në arsimin shqiptar? Atëherë, realitetin direkt të tregoj PISA. Pra do të thonë që arsimi në Shqipëri ka një problematik të thellë dhe duhet automatikisht një ndërhyrje sa më shpejt. Sipas nesh, ndërhyrja duhet në dy aspekte. Duhet në aspektin financiar dhe në reforma. Në reforma të sakta dhe të mirë menduar dhe jo në eksperimente. Në fakt, ne vazhdojmë të kemi një sistem arsimor të pareformuar, ka është më shumë ka qenë i arnuar, por ne mendojmë që ka ardhë koha që të kemi një sistem arsimor të mirë menduar, të ndërtuar me pikpamje prindërore. E para, duhet të ngrihet të ketë një prioritet, për ne një prioritet kombëtar, dhe të shkojmë në standardet evropiane edhe tek financimi i arsimit, sepse pa financim reformat nuk janë suksesshme. Në qoftë se në vendet e bashkimit evropian e kanë buxhetin për arsimin mbi 5% GDP-s dhe vendet skandinave mbi 7, ne nuk e kemi as 3% GDP-s. Dhe që këtu po flasim për vende me një standard shumë të lartë jetese, por ato vende skandinave, ato vende kanë GDP po, të madhe, të lartë, që ne një vend me GDP prapë se prapë vogël, por 5% që ata i kushtojnë arsimit 5% që në GDP-s. Dhe që këtu duhet një ndërhyrje fort për arsimin shqiptarët kanë luftuar para se të ishin shtetë. Ashtu si kur shqiptarët e Shqipërisë edhe shqiptarët e Kosovës, që edhe ata në periudhen e okupimit e kanë vetë finansuar sistemin arsimor. Të thotë që shqiptarët janë shumë arsimdashës, për dhe kësaj du t'i përgjirë edhe qeverit. Dhe ne jemi që arsimit du t'ket një financim dhe një reform të sakt. Dhe ku do të konsistoj kjo reforma? Reforma duhet në gjithë qka. Në konceptim prindërimor do t'het kemi, do t'het mendimi, ndoshta dhe këtu është edhe pak personali imi, që duhet që të emri shkollave. Do t'het arsimtarët kanë qenë gjithmonë në anën e durit të historisë dhe do jetë diçka reale në qoftë se emri i shkollës jetë një emër mësuesi, sepse çdo fshat, çdo qytet, çdo lagje e ka një ikonë mësuesi që ka dhënë kontribute. Si një lësh përblimi për të gjithë mundin dhe punën e palodhur që kanë bërë ndër vite. Do të thotë të drejtën, për të pasë emra, shkollat emrat e kanë normalisht që kudo e kanë baballarët e kombit të firmtarët e pavarësis, por në shkolla pas atyre e kanë mësusit dhe gjdo komunitet ka mësusit që i ka si idhuj. Edhe ne që jemi këto, kemi mësus të idhuj cilët kanë kontribuar ose vazhdojmë të kemi si mentor ose si diçka që përpiqemi të ngjajmë, si modele që përpiqemi të ngjajmë atyre. Pastaj vazhdojmë me kurrikulat, vazhdojmë pastaj tek infrastruktura. Ne fatkeqësisht në Shqipëri po na ndërtohen dy standarde të arsime.
Qofse në kushtetutë është e përcaktuar qartë që do jetë një standard arsimimi është detyrim kushtetues dhe për shembull ndryshe e kemi në Tiranë dhe ndryshe e kemi në fshatat e përrethe, sepse nëse në Tiranë kemi shkolla të reja, godina të reja, ka mësues në zona të caktuara, infrastruktura lë për dëshiruar dhe edhe mësues nuk kemi. Unë jap një shembull, një zonë shumë arsimdash se që është Dibra, ka 174 mësues para sim përkatës, pra i ka me kontratë. Atëherë mund të kemi 2-3 mësues në sistem. Kemi edhe një problem tjetër. Si mund të rregullohet kjo gjë zoti Halilaj? Çfarë propozon? Ne kemi një përvojë në Shqipëri dhe pak a shumë në shumë zona të caktuar të Shqipërisë ishin ndërtuar familjet e mësuesve, pra prindrit mësuesi dërgonin fëmijët në shkolla në ndjek mësuesie. Sot nuk ndodh kjo. Në qoftë se vendet perëndimore e kanë problemin për shkak të vështirësisë profesionit, ne kemi për shkak të kushteve, problemet ekonomik, për shkak të pagesave. Dhe tjetra është që në qoftë se nuk ndërhyet shpejt edhe të rrogat e mësuese, ne do na shkojnë standardi, sepse jo nxënësit më të mirë do jenë ata që do shkojnë ndjek të mësuesisë. Si rregull ndjekët e mësuesisë do shkojnë në nxënësit më të mirë. Në fakt kisha edhe një pyetje sipas informacioneve që keni, a ka një rënje të kërkesës për studentët që i drejtohen degës së mësuesisë për shkak të këtyre kushteve me të cilat ndeshën? Ky është problemi më i madh, sepse unë sapo thash ne kemi familje mësuesish, por asnjë nga këto familje nuk e dërgon më. Nuk e orienton më fëmijët. Nuk e orienton drejt degëve të mësuesisë dhe tutje ne kryesorja është aspekti ekonomik, do thotë që njëri nuk e shef veten tek të ardhmen e tij tek mësuesia. Dhe kemi edhe raste të tjera, për shembull që kemi student që mbarojnë studimet për mësuesi anglisht, por ata nuk pranojnë shkojnë në përfshata të Shqipërisë që të punojnë diku, sepse një rrug shumë më të madhe, më të lehtë mund ta sigurojnë në Tiranë. Por ne mendojmë që mësuesi anglisht është më i domosdoshëm në thet në Valbon ose në Voskopoj, se sa në Tiranë. Që nuk kanë akses shumë të madh në internet, sepse jo, që mund ta mësojnë edhe ndoshta. Sepse turistët dhe shërbimi për turistët duhet atje. Dhe atje janë turistët, dhe atje fëmijët që janë atje duhet të kenë nevojë që të marrin një mësues gjuhës angleze. Patjetër. Pastaj për shkak se shqiptarët e duan arsimin, ne kemi shpopullime të mëdhaja të zonave të caktuara për shkak të cilësisë shkollës, sepse nuk ka mësues. Në qovë se ne kemi në një fshat të Shqipërisë, me një klasë kolektive dhe mësuesi nuk është profesionist, atëherë njerëzit kemi shpërngulje dhe emigracion. Pra ndaj du të adërgoj mësuesin e mirë, kështu që arsimi ka nevoj për një ndërhyrje të fort, që edhe degën e mësuesisë, jetë e preferuar nga tretë. Sot nuk është e preferuar, nuk shkojnë nxënësit më të mirë. Në qoftë se në vendet skandinave, preferohet arsimi, quhet profesioni i tretë i preferuar pas mjekësisë dhe IT-së, vjen mësuesia, në Shqipëri është e fundit. Në praktikën tuaj, në diskutimet tuaj të përditshme ndërmjet edhe kolegëve, a mjafton vetëm një pagë e kënaqshme për ta bindur një mësues që ka një eksperiencë të caktuar, një shkollim të caktuar që të shkojë dhe të jap kontributin e tij në përfshatra apo në qytete të tjera, i motivuar sigurisht edhe nga paga dhe mos të zgjedh kryeqytetin. Nëse i ka të dyja mundësitë, marrim hipotetikisht në qoftë se do të ekzistonin kushtet normalisht që një çiftrish mësues, në qoftë se do kishin paga të kënaqshme, nuk do hypnin gomoneve të rrezikonin jetën drejt Anglisë, po do të pranonin të punonin në përfshatat e Shqipërisë, sepse dihet që Shqipëria është një vend shumë i bukur dhe ndoshta normalisht një çift i ri mund të shkonin 5 deri në 10 vite të punonin në thet në Valbon, Voskopoj ose në çdo fshat të Shqipërisë, qoftë do ishte rruga e mirë. Ata përveç së kësaj ata mund të krijonin edhe një bazë ekonomike që të shpërngulen të qëndrueshme që shpërngulen në Tiranë dhe të bëjnë një jetë shumë normale, sepse vjen një moment që njeriu ka nevojë ndoshta për shkollimin e fëmijëve dhe shumë faktorë tjerë. Pra, duhet patjetër që rroga e mësuesit duhet të jetë ajo që nuk të rritë preferojnë të punojnë mësues dhe të mos ikin me jashtëtetit, mos të ndërpritet emigracioni. Arsimi është një për ne është faktori kryesor i emigracionit sot. Sepse sot kemi në shumë zona të caktuara mbyllje shkollash, shpopullim, sepse në qoftë se një fshati i mbyllim shkollën, ai fshat ka pushues ekzistuar.
nuk ekziston. Ai dashje pa dashje do shpopullohet. Në qoftë se mbyllet shkolla. Prandaj ne kemi qenë shumë të kujdesshëm dhe kemi thënë që të kemi strategji për shembull për klasat kolektive, sepse problemi është që këtu nuk ka qartësi ose strategji për arsimin. Duhet një strategji e qartë. Dolën thënë do t'i mbyllim klasat kolektive, do t'i bashkojmë zonat. E pamundur. Klasa e parë shqipe në Shqipëri kolektive ka qenë. Ka përvojë e bukur. Ne kemi një përvojë shumë bukur në arsim dhe arsimtarë gjithmonë kanë qenë në anën e duhur të historisë. Është mbyllur shkolla pedagogjike. S'kemi shkollë pedagogjike, themi arsimi profesional. S'kemi shkollë pedagogjike. Normal Elbasanit ka qenë e mrekullueshme. Sot nuk dihet se ku është arsimi profesional. Themi Shqipëria turistike. Ku është arsimi profesional? Ne po shkojnë edhe deg shumë të rëndësishme drejt mbylljes siç është matematika, fizika. Patjetër, të mësuesi ose duhet sistemi arsimor ka një nevojë për një reformë nga arsimi parashkollor. Rënësore, pra, nuk është se nga arsimi parashkollor deri tek ai universitar. Po marr konkretisht të dy ekstremet. Kemi arsimin parashkollor. Ne vazhdojmë një numër shumë të madh fëmijë të kemi ne për kopshte dhe vazhdojmë të mësojmë shkrim dhe lexim, një kohë që Europa dhe në perëndim fëmijët kanë lojën dhe natyrën, por në fakt kësaj grup moshe tek ne këto dy pikësh të mungojnë. Sepse nuk kanë ambiente as për lojë, as në natyrë dhe ju mësohet që në 4 vjeç shkrim dhe lexim që në fakt nuk duhet në paktën në prindim me eksperiencat e mia nuk që nuk është si praktik. Nuk është si praktik, pra duhet ndryshim kurrikule. Pastaj vazhdojmë te arsimi universitar se po kapi dy ekstreme. Ne kemi një përvojë për shembull që në vitet 70 institutet pedagogjike i përgatisnin nxënësit i përgatisnin mësuesit për 3 lëndë. Pra por në atë periudhë kishim nxënësit më të mirë. Për shembull, kishim mësues histori, gjeografi, edukim fizik. Dhe i kishte të treja, i kishte fakulteti, i kishte 3 programet. Sot kemi mësues për histori të veçantë, gjeografi të veçantë dhe edukim fizik të veçantë. Dhe kemi mësuesit në mes të Tiranës, e kemi në 3-4 shkolla. Pra nuk janë të fokusuar. Në qoftë se një student i mirë shkon në deg histori për shembull, ai është shumë i aftë që të jetë një mësues për arsimin e detyruar me të treja, histori, gjeografi dhe të gjitha orët do të ketë në një shkollë ose kemi mësuesit për ciklin e ulët dhe klasat kolektive. Ne nuk kemi. Kemi klasa kolektive, nuk kemi mësues përgatitur, s'kemi mësues trajnuar. Deri pak para deri në fillim të vitit ne kishim shitje kreditesh, shitje fiktive kreditesh, gjoba mësuesve. Shpresojmë vërtet situata alarmante. Shpresojmë që sepse ne gjithmonë kemi kërkuar që trajnimet e mësuesve, se trajnimi vazhdueshëm në mësuesi është i domosdoshëm, jeta ecën. Dhe e kemi thënë gjithmonë që i vetmi institucion, modele të reja, praktike të reja, i vetmi institucion që mundet ta bëjnë është universiteti, laboratori që përgatit mësues. Në qoftë se është e nevojshme, universiteti mund të rekrutojë trajner nga sistemi. Po. Dhe kjo të bëhet pa pagesë. Dhe jo të gjobitë mësuesit. Pastaj vazhdojmë të rrogat, infrastruktura, sepse ne sot kemi... A ka pasur nga ana juaj, zoti Halila, një propozim konkret drejtuar Ministrisë së Arsimit? Pra prej vitit 2019 që ju keni pasur dhe protestën e fundit, keni arritur që të firmosi kontratën kolektive. Por një propozim me pikap, me kërkesat tuaja, ka pasur drejtuar Ministrisë së Arsimit? Të përgjithë vërtetës, ne jemi partner social edhe në legjislacionin shqiptar dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm me Ministrinë e Arsimit. Ne kemi bërë shumë korrigjime të udhëzimeve të Ministrisë së Arsimit, se shpesh Ministria e Arsimit ka ndjerë udhëzime të pamendura mirë dhe ne me sakrifica apo me shumë argjim energjie i kemi arritur që të ndryshojmë. E fundit tash ishte trajnimi mësuesve që ne kërkuam vazhdimisht ta kenë universitetet dhe që në janar do jenë universitetet ato që do bëjnë trajnimin e vazhdueshëm mësuesve, pavarësisht sepse do shikojmë edhe teknikalitete tjera, por problemi nuk është korrigjimi që bëjmë ne, sepse strategjia arsimore e ka politika. Ne jemi organizatë mësuesish, ne jemi partner social, i japim mendimet tona, ju korrigjoni, propozoni, po zgjidhja nga ana tjetër duhet ta japë reformat janë politike. Po, sepse është buxheti i shtetit ai që të kufizon në shumë gjëra. Për shembull, kemi një problem. Në arsim
orët suplementare të mësuesve që kanë orë suplementare paguhen me 0.5% të vlerës e një ore normale. Nuk është normale, dhe kur i kemi ngritë ministri, thotë na kufizon buxheti. Sepse kudo, me çdo kohë pune, me çdo kontratë kolektive, orët suplementare paguhen me 1.5, 1.2 ose 1.5, kurse këtu vazhdojnë paguhen me 0.5 për arsye të buxhetit. Sepse ndoshta sistemi ndoshta mund të kishte rënë më përpara, por e them me bindje që në qoftë se ka një grupim idealistë në Shqipëri dhe vazhdon të ketë idealizëm, janë mësuesit. E kuptoj, ndesh presim që të mbeten të tillë deri në fund në misionin e tyre për ta bërë të ardhmen dhe kombin shqiptar akoma dhe më të mirë. Po nuk u mbështet edhe idealizmi një ditë mbaron. Po, domethënë se jemi tek mbështetja tek solidariteti. Si ishte pjesëmarrja ditën e sotme në protesta? Pati një solidarizim të gjithë mësuesve, arsimtarëve të profileve të ndryshme për t'u bashkuar protestës? Në fakt ishte pjesëmarrja ishte e kënaqshme, mbi pritshmëritë. Ne këtë protestë organizuam me disa struktura drejtuese, me përfaqësues të sindikatës, të dy sindikatave, edhe në Rrethe, edhe në Tiranë, por ju bashkuan shumë mësues të Tiranës dhe që është shumë e kënaqshme për ne dhe mendoj që qeveria, ministria të reflektojnë politika për ndërtim strategjisht të sakta për arsimin, sepse ne kemi probleme me strategjitë. Ne eksperimentojmë në arsimin, në arsim nuk mund të eksperimentosh. Në arsim duhet ta futesh pa tjetër në tre prioritetet e para për një periudhë 30 vjeçare. Për shembull, e kam thënë edhe diku tjetër, Slovenët ankohen që arsimin e kanë të shtatin në programin e qeverisë, tek ne është i 12-ti. Ne kërkojmë që ai të jetë pas sigurisë kombëtare dhe rendit do të vinë arsimi. Duhet të jetë në top 3-shën e prioriteteve të qeverisë. E themi sepse ne pretendojmë, jemi kandidat për në bashkimin Europian. Deshën zdeshi politika, shqiptarët do hynë në Europë, por nesër këta fmi që sot janë bankat e shkollës, do jenë qytetarë Europian. Në qovë se këta kanë marrë një arsim të cunguar dhe nuk kanë marrë në standartin e bashkëmoshatarëve tyre, nuk do jenë të aftë të konkurojnë në tregun e punës në bashkimin Europian. Atëherë çfarë do bëjmë? Atëherë do të gjithë faktorët të kthejnë menjen të arsimi. E kam thënë edhe diku tjetër, në qovë se për para një familje shtrohet dilema ta ndërtoj shtëpinë apo të shkolloj fëmijën, a e thotë do ta shkolloj fëmijën, pastaj ndërtoj shtëpinë. E vërtet. Kështu që edhe qeveritë do ta kenë prioritet. Sigur e kanë familje shkollimin e fëmijëve, e kanë edhe ta ketë edhe qeveritë. Për një periudhë të paktën 30 vjeçare. Si do të vijoni ju zoti Alilaj, me do ketë protestat të tjera deri në plotësim të kushteve tuaja? Ne e sot e kishim sensibilizuar se dhe në të gjitha të dy sindikatet i kanë bërë të qartë qeverisë dhe politikës që të kthejnë sytë nga arsimi. Do ngelemi pa mësues. Në qoftë se sot mund të ankohemi sepse kemi mësues që të patrajnuar mirë ose që kemi nxënës që nuk janë me rezultate të mira që shkojnë në universitet. Në qoftë se vazhdon ashtu mas 5 vjetë nuk do kemi as mësues. Urojmë shumë që kjo mos të ndodhë. Kështu që ne kemi paralajmëruar aksione sindikale në qovë se nuk ndërthyhet në arsim. Ky vend nuk duhet braktiset, është një nga vendet më të bukura dhe mendojmë që ky vend ndërtohet vetëm me njerëz shkolluar. Ju falenderoj shumë, zoti Alilaj. Uroj që të kenë rënë këmbanat e alarmit për të gjithë instancat shtetërore që të japin një zgjidhje dhe një frymarrje konkretisht për t'i dhënë një frymarrje të gjithë arsimit shqiptar, për të bërë të mundur dhe mos largimin e të rinjve nga Shqipëria, po sigurisht edhe për t'i dhënë prioritet mësuesve dhe vendit që ata meritojnë dhe u takojnë. Faleminderit edhe ju dhe uroj që politika ta kalojnë prioritet kombëtar arsimin për një periudhë 30 vjeçare që të ndërtojmë një Shqipëri të bukur. Ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Mirë, kemi mbërritur në fund të kësaj interviste, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish.